Për shëndetje dhe dashur miq, dhe mirë se keni ardhur në Yuken Cookit. Unë jam Elona. Sot do të përgatisim bashk disa biskota në formë pjeshke. Përveç se janë shumë të bukura për syrin, janë gjithashtu shumë të shijshme. Kur i kafshoni, ju shkrin në gojë. Këto nuk janë thjesht vetëm biskota me pamjen e një pjeshke, por janë gjithashtu të mbushura me krem pjeshke. Mendoj se janë ndër biskotat më të bukura dhe më tërheqëse për syrin e njeriut. Nëse do të keni ndonjë eveniment apo ditëlindje, jam e sigurt që këto pjeshka do t'i tërheqin të gjithë. Le të fillojmë nga puna. Si fillim do të përgatisim kremin. Do të përgatisim një krem shumë të thjeshtë me produkte që të gjithë i kanë në shtëpi. Me që kremin do t'a bëjmë me aromë pjeshke, në një blender do të hedhim gjysmën e një kokre pjeshke dhe gjysëm gotë sheqer. Do ta bluajmë derisa të bëhet si pore. Në enën ku do ta gatuajmë kremin, do të thyejmë një kokrë vezë, do të shtojmë sheqerin që na mbeti, një filxhan kos, një lugë krem djathi. Kjo është opsionale, nëse nuk keni krem djathi mund ta bëni vetëm me kos. Mund të shtoni edhe një lugë më tepër kos. Dhe dy lugë nisështe. Shtojmë gjithashtu puren e pjeshkës, i trazojmë mirë. Dhe i shtojmë dhe një paket vanilje. E vendosim tasin në zjarr dhe e gatuajmë si një mualebi. Kur e shihni që është trashur, ka arritur në këtë mas, e keni gati. Lëreni më njanë që të ftohet. Tani do të përgatisim brumin e biskotave. 125 gram gjalp, unë kam përdorur gjalp dhe margarin bashk, sepse këto më ndodheshin në shtëpi dhe për të plotësuar sasinë i përdora të dyja. Ju sipas dëshirës mund të përdorni ose thjesht gjalp, ose thjesht margarin, nuk ka hiç problem. Një gotë me sheqer pluhur. Nëse nuk keni, mund të përdorni edhe sheqer normal, nuk ka problem, vetëm se do ta punoni me dorë që mos të ndihen kokrat e sheqerit në brumë. Shtojmë vezën dhe një paketë vanilje. Pasi i kemi shtuar dhe pak miell përsipër, i hedhim gjithashtu dhe fryrësin për ëmbëlsira, pra baking powder. Miellin nuk e kam matur të dashur miq, ja kam shtuar pak nga pak. Do të formoni një brum të butë që nuk ngjitet më në duar. Me afërsi 3 gota e gjysë ose 4 gota miell. Mirë është ta shtoni kontrolluar duke e shtuar pak nga pak, derisa masa e brumit ju dal nga dora, pra mos t'ju ngjitet më nëpër duar. Tani, me që pjesën e brendshme ne duam që ta mbushim me krem, pra biskotat i bëjmë të mbushura, duhet që brenda çdo biskote të krijojmë një vend për ta mbushur. Në këtë mënyrë unë kam futur në punë edhe fëmijët, duke ju kërkuar të më bëjnë disa topa letrash, të cilat do t'i mbështjell me letër alumini dhe do t'i vendos brenda çdo kurabijeje. Pra edhe ju, nëse keni fëmijë në shtëpi, mund t'ua jepni atyre si detyrë këtë punë. Ata t'ju bëjnë disa topa letre, ju pasi i mbështjellni me letër alumini, mund t'i vendosin brenda çdo kurabijeje. Masën e brumit e bëjmë si një rulo dhe e ndajmë në dy pjesë të barabarta. Çdo shirit e kam prerë në 15 copa, pra 30 kulaçka gjithsej. Pasi i kemi rrumbullakosur çdo kurabije, e marrim në pëllëmbën e dorës dhe e shtypim pak me gisht. Në vendin ku e shtypëm me gisht i vendosim një nga topthat e aluminit. Pasi e kemi vendosur topin e aluminit, e lëvizim pak me dorë, e lëm lirshëm, nuk e shtrëngojmë me brumin. Në këtë mënyrë e kemi më kollaj për ta nxjerrë. I pjekim në furrë të paranxehur me 180 gradë për maksimumi 15 minuta dhe jo më tepër. Pra nuk duhet që të na ndërrojnë ngjyrë.
sipas varësisë së furrës që keni, mund të duan edhe 12 minuta, por asnjëherë më shumë se 15. Tani me anën e një thike, pjesët anësore që rrethojnë topin e aluminit i prishim me kujdes me majën e thikës dhe e nxjerrim nga kurabia topin e vogël. Pra, duke ja thërmuar pak fare buzën mbi letrën e aluminit, do ta nxjerrni shumë kollaj. Tani për t'i dhënë ngjyrën si pjeshk, kam përdorur ngjyrues ushqimor të kuq dhe të verdh dhe e kam shtuar në pak gjalp. Ngjyruesi ushqimor në gjalp nuk e lëshon ngjyrën si duhet, por nëse mbi gjalp do të shtoni pakës ujë dhe ta trazoni, edhe masa do të trashet pak, por edhe ngjyruesi do të lëshoj ngjyrën ashtu si duhet. Në këtë mënyrë i ngjyem me furçë. Si fillim, i mbushim dhe i puthisim të gjitha kurabijet 2 nga 2. Pastaj kalojmë në procesin e ngjyrosjes. Me anën e një furçe, një herë i lyej me të verdh të gjithën komplet dhe pastaj me të kuqen krijojmë njolla mbi të. Pasi e kemi ngjyrosur, e kalojmë në sheqer. Dhe ja dhe rezultatit dashur miq, nëse keni dhe gjethe mente, ja mund t'ja vendosni dhe pamja do t'jetë akoma më perfekte. Kjo ishte edhe receta për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos harroni të jepni një like dhe të ndani me miq tuaj. Era e mire e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrën, mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.